Në dy pika në Gostival në rrugën Vllëzhi Gjinovski dhe rrugën Elindenit sot nga ora 9 deri në ora 13 është zhvilluar aksion kontrollues për këmbësorët, ku janë kontrolluar këta të fundit se si dhe sa ata i respektojnë rregullat për lëvizjen e këmbësorëve në komunikacion. Gjatë këtij kontrolli, policia ka hasur se 10 qytetarë të Gostivalit kanë kaluar rrugën jashtë nga vendet e shenzuara për këmbësorët, kurse njëri ka lëvizur përmes rrugës. Të gjithë 11 këmbësorët që kanë thyer rregullat e komunikacionit u janë përgatitur thirrje për pagesë të gjobës, se cila për këtë lloj thyerje është 25 euro në kundërvlerë të denarit. Pos gjobës që do duhet paguajnë këmbësorët e pakujdesshëm, do duhet marrin pjesë në një ligjërat, e cila do organizohet për këmbësorët në stacionin policor, njësia për sigurinë në komunikacion. Qëllimi i këtyre aksioneve policore është ngritja e vedijes dhe kulturës së këmbësorëve, pasi këtë vit shumica e kësaj kategorie këmbësor pjesëmarrës në komunikacion janë bërë shkas për fatkeqësi. Aktivitetet e ngjashme do të pasojnë edhe në periudhën e ardhshme, për arsye se individ të ndryshëm vazhdojnë të jenë të pakujdesshëm kur kalojnë rrugët në qytetin e Gostivarit, në vendet e shenjuara për ata.